Eh, kjo është veç ndryshe. Ndryshe edhe pe ditëve tjera që kem kalu unë e femi, ajshja, edhe sotka. Që 3 vjet po mundohem me unis për Gjermani. Nashta, dikujt i duket edhe e pa mundun, po nuk ka qashtu. Qashtu është veç për ata që rrinë, edhe nuk shkojnë kërkon, që rrinë në ven. E vërtet është se edhe unë e femi, edhe sutka, e dojmë edhe e dashurojmë ajshën. Unë e femi, çka me thonë unë për veti? Çka të thëmë keni me thonë, e ka të provala. E po, dhe çka do të mi o thonë? Unë e femi jem veç një djallë që e ka edhe i motër. Baba, kors ma ka prish. Halal i koft. Pesër e një? Dhejt. Dhejt? Pse? Kur gjë, ani ani, dhejt. Dhejt, dhejt. Me nanën luft për më shkon. E krejt shka ku i ushtrimeve të mija që për i bëj, më konë soma i pregaditëm për Evropë. E nana nuk po pajtohet. Ajo po thot... Ski, shka, shka në Evropë. Shpejt Evropa ka marrë këto. Ska, ka shkarë. Ti qysh, ka i herë, ga ti po ma mush menjen. Sutka. Sutka për veti me nën që ofrajer. Nuk është. Shka lëllë të shkullë që ka? Ik mërë e lafer. Se ka bje burë, bje shke. Barë dhe ka burë. Frajeri që shtu nuk mundet më konë. Nuk mundesh më konë, frajer. Veç nëse e ki një vlonë zvitër. Që të kerë, golf tresh, që pëshin një fotografi. Vloj sutkës i pa thonë sutkës që ja bjen. Kur nuk ja ka përu. Edhe i sen se harrova. Qysh mënët me thonë vetës frajer, kur tënë ditën e lume rrugve silët me djallën e ti tazgjës, dorë për dore, ose gisht për gishti. Ajo që ka sut ka ka mas për qefti, është me pi cigare në vajtore. Krejt munën i me vetë pse unë rri me sutkën. Jo që e kom qatë shoqë, po bash në ka bua ajshja. Ojshën, qysh për shkollës fillore e kemi dasht të dë, edhe kur kusht tjetër nuk ka guxu me dasht. Unë nëse kom ditë që sutka e ka dasht, veç një dit e poshtu i shku mas. Fartu pa ta bu nervoz sa u detyrova mi lyp ferë mas shkolle. Qysh pëllojmë këtë punë? Mda që lanë burrav. Jo, burrat s'pi përzim, heq veç. Ferë. Mas shkolle. Ferë mas shkolle. Dikush, mundet me thonë rreno kjo. Po therën asë shumë me thika nuk po desë asë njoni. Kjo e vërtit. Edha e dini pse. E rrasë cish njën i tjetin e kem therë veqin trash. Edhe ka ka postull. Elon 50-50. Elon. E me ashen. O, që shme lom. Pe lom. Kan të dënojshja. E që ato në shkanë. S'kam pi prish pun njëri tjetëri të ojshja. O bo. Bile, edhe policia me doktor kam bu që di për precizitet. Po nejse mos t'jo lodhi. Shtu full. A po, për sutkën. Sutka televizion nuk qyrë.
Ketë kjo shkaku i mikmikut. A ju kujtohet filmi vizatum mikmik. Sut ka i pat po një tri epizodat mikmikut, ku kojota kur qysh nuk e nxën mikmikun. Filmi, dvan film. Prej atëherë shetsut ka mo televizion nuk ka këqyrë, se nuk i besën televizionit. Ajshja, s'ka femër matë bukur se Ajshja në katunin tonë. Ajshja ka kry shkollën, qatë shkollat që ka posë mundësi. Shkollën fillore,